Mirëmbrëma, ditën e premte, kryeministri I ri I vendit bashkë me një pjesë të kabinetit të tij qeveritar ka zhvilluar një vizitë një ditore në shtetin e Kosovës, një vizitë e cila ka gjetur një hënë të gjerë në median shqiptare dhe jo vetëm, por dhe që është vënë në qendër të kritikave. Për të folur për këtë, por dhe për situatën politike në vend, kam kënaqësinë të kem të ftuar sonte kreun e Akademisë Diplomatike Shqiptare, zotin Lisen Bashkurti, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma. Zoti Bashkurti, jam e sigur që e keni dëgjuar me vëmendje, ashtu si të gjithë fjalën që Zoti Rama ka mbajtur në Parlamentin Kosovar, por jo vetëm edhe konferencën e tij për shtyp me homologun kosovar Zotin Hashim Thaçi. Si e cilësoni këtë vizitë Zotit Rama, të vizitë parë e tij si kryeministri I vendit? Vizita në tërsi dhe fjala mbajtur në Parlament në mënyrë të veçantë mund të konsiderohet pa asnjë lloj dyshimi që parashtron projektin më të rëndësishëm, më kombëtar, më europian dhe më vizionar në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës. Vizita në tërsi u karakterizua nga një frymë shumë vlazërore, me një protokoll të organizuar mirë. Kryeministri bëri nderimet në të gjitha nivelet, në nivelet shtetërore, në nivelet historike, të figurave të emblematike, që nga ato të familjes Jashari deri tek presidenti Rugova, nderoi intelektualet, personalitetet, gjithë ato që rrojnë dhe ato që kanë dhënë jetë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, çmoi dhe konsideroi shumë si partner të barabartë arritjet e Kosovës në këto vite të shpalljes shtetit të tyre të pavarur, madje e konsideroi në shumë aspekte Kosovën një model të avancuar politik edhe për Shqipërinë dhe për gjithë vendet e rajonit. Kush janë shtyllat që vendosi, le të themi, për një marrëdhënie të re Shqipëri-Kosovë, sepse Zoti Rama të paktën edhe konferencën që ka pasur me homologun e tij Thaçi ka thënë për një rifillim të ri të marrëdhënies midis Shqipërisë dhe Kosovës. Dukuria më specifike është që kryeministri nga fillimi deri në fund qëndroi pikpamjes që ne do të ndërtojmë një bashkëpunim pa kufit e gjeneratave të vjetra. Kjo është një metaforë në kuptimin e parë, por në zbërthimin e vetë politiko-diplomatik, shprej qartësisht se bashkëpunimi midis Shqipërisë e Kosovës tashtima hynë një fazë të re shumë të avancuar. Në planin bilateral, kryeministri theksoi që vendi do të hynë në rrugën e integrimit të plot të lëvizjes lirë të madhrave të shërbimeve dhe të kapitaleve. Metafora e përdorur mbi patatofobin në fakt është një kapitull I dhimbshëm I marrëdhënieve ekonomiko-tregtare midis Shqipërisë dhe Kosovës. Kryeministri sesion atë si pjesë të së kaluarës, duke ofruar modelin e krijimit të një hapësire ekonomike të përbashkët, prodhuesve të përbashkët, tregtarëve të përbashkët, biznesit të përbashkët dhe të konsumatorit të përbashkët. Është një vizion qartësisht europian, bazohet në parimet e traktatit të Maastrichtit në kapitullin e parë, I updateuar edhe në traktatin e Lisbonës, si një kapitull që siguron një zonë të lirë ekonomike të përbashkët për Shqipërinë dhe Kosovën. Mendoj se ishte elementi më I rëndësishëm në ngritjen e nivellit ekonomik bashkëpunimit në 22 vendeve. Në këtë aspekt bën pjesë edhe vlerësimi që Zoti Rama I bëri lobingut të ish-kryeministit Berisha për projektin TAP, që ka do të thotë se kryeministri Rama e çmon çdo vlerë të trashëguar nga qeveria kaluar, madje ai avancoi se do të bëjë tëra përpjekjet për ta shtrirë këtë projekt edhe me Kosovën dhe Malin e Zi. Së dyti, në aspektin e bashkëpunimit bilateral, fjalimi është një program I vërtet, sepse ka të bëjë me zhvillimin e bashkëpunimit edhe në fushën e shkencës. Për herë të parë, neve dëgjuam se si do të ndërtohet në Shqipëri një dhe Kosovë një institut të shkencave shqiptare. Mirësh në këto 23 vjet është bërë një atentat shumë I madh mbi shkencën. Janë rënuar institucionet themelore shkencore të vendit dhe bashkë me të është rënuar mendimi dhe kontributi I shkencor. Për pasoj Shqipërisë sot I nevojitej më shumë se kur institucioni shkencor, kualiteti dhe kapaciteti shkencor në fakt ne jemi tërësisht të zbuluar nga institucionet e tilla. Përpjekja në idenë e kryeministit për të krijuar një institut shkencor shqiptar është për të përshëndetur. Shkenca sot në rendin botëror e global nuk njeh kufi. Parimi I shkencës është lufta për të vërtetën, është iluminizmi dhe ideja që shkenca duhet të qëndrojë e pavarur, të ketë autonominë e mendimit vetë dhe politika duhet të heqë dorë
nga intervenimi është jashtëzakonisht I rëndësishëm për marrëveshjen e mendimit shkencor. Së tretin planin bilateral më të roqë shumë vëmendjen fakti që kryeministri paraqiti platformën e bashkëpunimit në fushën e kulturës, të sporteve dhe të arsimit. Kultura, sportet dhe arsimi janë pjesë rëndësishme të identitetit të kombit shqiptar, janë fusha ku shqiptarët më së shumë të afrohen me njëri tjetrin, janë fushat ku asgjë nuk I dallon hapësirën shqiptare në rajonin e Ballkanit. Mënyrë të veçantë arsimi përbën një kolonë themeltare në identitetin dhe kulturën e popullit shqiptar, anatemoj në një farë mënyre faktin që prej shumë vitesh ne e marrëm me abetaren. Unë përfitoj nga rasti I audiencës së këtij televizori nderuar që historia e abetarës shqiptare nuk ka filluar sot, qysh në 1880-ën kemi në komitetin e Stambollit Sami Frashi paraqiti abetaren e parë, pas Sami Frashit kemi disa abetaret paraqitura midis lidhjes Prizrenit dhe lidhjes Pejës, në kongresin e manastirit 1908 janë paraqitur gjithashtu tre alfabete për ndërtimin abetarës Shqipe, kemi një histori të tërë të abetarës, po abetarja shënon gurin e parë të arsimit Shqipe. Ajo që kryeministri shtrojnë Kosovë është që nga abetarja deri tek universiteti, neve nevojitet të ndërtojmë një sistem arsimor unik të përbashkët. Dhe ky do të ishte një hap I jashtëzakonshëm për afrimin dhe bashkimin e nivelit arsimor të popullit shqiptar. Mendoj se për Shqipërinë dhe shqiptarët në këtë intervistë del shumë e qartë se sfida më afatgjatë është sfida arsimore. Rruga drejt Europës është rruga drejt arsimit. Rruga drejt Europës kushtëzohet varësisht nga niveli arsimor, kulturor, shkencor I vendit. Sa më lartë është niveli arsimor, kulturor, aq më shumë ne shkurtojmë rrugën drejt Bashkimit Evropian që në thelb është sfida e kulturës dhe kapaciteteve njerëzore. Ne jemi tërë dëshmitar se çfarë rënimi ka psuar sistemi ynë arsimor në tërësi, që nga ai fillor dhe deri në nivelin universitar, gjë që ka prekur dhe ka rritur shumë nivelin e analfabetizmit, fiktivitetin e diplomës, implikimin e politikës në autonominë akademike e kështu me radhë. Në planin bilateral është jashtëzakonisht rëndësishëm që për herë të parë kryeministri Rama me sa duket në bashkëpunim të plotë dhe me kryeministrin e Kosovës shtron çështjen e bashkëpunimit ndër institucional. Tani më nuk duhet ngelet bashkëpunimi, thekson kryeministri thjesht në vizitat, në ftesat, në ceremonitë, në dhënien e titujve, të gradave ose në përvjetoret. Ato, thekson zoti Rama, le të vazhdojnë se janë traditë e miqësisë midis nesh, por ai theksoi që do të filloj institucionalizimi I bashkëpunimit, në mënyrë të veçantë tërheq vëmendjen fakti që qeveria do mblidhet së bashku. Do kemi një qeveri të përbashkët e cila do mblidhet disa herë në vit, që do të rakordojnë synimin në përbashkët, prioritetet që do të ndërtojnë vendet, do të ndërtojë padyshim kalendarin kohor të ecurisë për zbatimin e tyre, shkurt do të kemi një matricë të përbashkët që të dy vendet do masin hapa drejt afrimit të bashkëpunimit të tyre. Dhe niveli më I lartë do të thojë unë bashkëpunimit është ai që u theksua nga kryeministri, krijimi I komitetit ndërshqiptar midis Shqipërisë dhe Kosovës. Këto janë avancime të rëndësishme në planin bilateral midis dy vendeve tona dhe padyshim që shënoi një fazë të re. Ky është fjalim është shpalosje një projekti shumë të madh. Besoj se gjen mbështetjen e të dy parlamenteve, dy ekzekutive dhe opinionet publike të dy vendeve padyshim që do ta mbështesin një ide të tillë. Në thelb është që të lëm pas kufit e skaluarës. Referencat e murit Berlinit nuk është thjesht metaforë. Referencat e murit I Berlinit Checkpoint Charlie nga kryeministri do të thotë që përvoja, historia, por edhe zgjidhja, ardhmëria e Gjermanisë troket në portat e shqiptarëve. Fjalimi ngrihet edhe në nivele më të larta, është shumë pozitiv fakti që aty trajtohen çështjet që kanë të bëjnë me pakicat, vlerësohet shumë kontributi I Kosovës për respektimin e drejtave komitetit pakicë serbë në Kosovë, në të veçantë për çështjet e gjuhës, trashëgimisë kulturore dhe besimit fetar. Dhe me të njëjtat parametra, jo me dy standarde, kryeministri thekson domosdoshmërinë e respektimit shqiptarëve në luginën e Preshevës dhe njohjen e të gjitha drejtave njerëzore e kombëtare të tyre atje. Ndoshta për herë të parë bile shpaloset me këtë fjalim edhe çështja e qamërisë, gjë që kërkon padyshim një respektim të veçantë sepse tashmë ajo nuk është thjesht lojë e luftës ping-pong diplomaci në parlamentin shqiptar me draft të rezoluta që asnjëherë nuk u miratuan, por tani më është pjesë e programit qeverisë dhe është një hap I avancuar dhe pozitiv. Kryeministri në nivelin rajonal ngre çështjet që projekti I bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë, I afrimit dhe I bashkimit të kësaj hapësire shqiptare nuk I bie ndesh politikave rajonale.
madje disa herë thekson që ne dëshirojmë të krijojmë një hapësir lirie për shqiptarët, por që të mos cënojë lirinë e rajonit, të ruaj stabilitetin dhe paqen e brisht në rajonin ton, dhe ky model midis afrimit të dy shteteve shqiptare të shërbej nofta dhe si modeli më I avancuar I bashkëpunimit rajonal të Shqipërisë me të gjithë vendet fqinj. Dhe së treti është rëndësishme në nivelin e analizës që fjalimi I mbajtur nga kryeministri Rama e vendos tërë këtë proces në kontekstin evropian. Shqiptarët dhe kosovarët të dy palët anë të një kombi kanë një agjendë të përbashkët. Agjenda e integrimit në Bashkimin Evropian kanë të njëjtat parametra, të njëjtat kriteret të Kopenhagës, kriteret politike, kriteret administrative, kriteret juridike dhe kriteret ekonomike. Janë katër kritere që janë të vendosura në kriteret të Kopenhagës dhe bëjnë pjesë në traktatin e Lisbonës për vendet që dëshirojnë të aderojnë. Kemi një rrugë të përbashkët, një agjendë të përbashkët, tashmë edhe një institucionalizim të bashkëpunimit qeveritar dhe ngritet niveli komiteti shtetëror të realizimit të kësaj agjende. Në krye të gjithë këtij procesi, kryeministri Rama çmon shumë vendin dhe rolin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Partnerët e BE-s dhe SHBA-s janë dy partnerët themelor që do ta mbështesin Shqipërinë dhe Kosovën në rrugën e tyre që unë do ta quaja e diskutimit, e konsultimit dhe bashkëpunimit. Për të lënë pas kufirin e skaluar dhe gjenerata e skaluara. Zoti Bashkurti, pavarësisht se në Kosovë, Zoti Rama u përpoq të jepte një mesazh edhe më të gjerë në rajon dhe gjitha trojet shqiptare, për shumë ka hedhur një propozim për mbledhjen e gjithë, le të themi, politikanëve shqiptar në rajon për të forcuar rolin shqiptar në Ballkan. Rolin e politikës shqiptare. Është koha për ta treguar veten politika shqiptare kudo që ajo të jetë në Maqedoninë, Malzin, Kosovë, në Shqipëri. Për të treguar, le të themi, forcën e saj. Shqipëria dhe shqiptarët në këtë dekadën e fundit janë dëshmuar si faktori që kanë kontribuar paqes, si kanë kontribuar stabilitetit në rajonin e Ballkanit. Në asnjë rast, në asnjë prej hapësirave shqiptare nuk kanë qenë shqiptarët shkaku I luftës, por kanë qenë pasojë e luftrave, nuk kanë qenë provokuesit e konflikteve, kanë qenë pasojë e konflikteve, nuk kanë qenë gjallësit e urrëties etnike, por kanë vuajtur atë mbikurrisë, nuk kanë realizuar pastrime etnike, por kanë pësuar politikat e spastrimit etnik me kurizën e tyre. E shkryuar një traditë shumë pozitive të këshqiptarët si faktori paqës dhe stabilitetit dhe që është më rëndësishme, kjo tashma ka marrë pamje në një imazhi reputacionit madh ndërkombëtar I vlerësuar nga shtetit të bashkuar të Amerikës, nga bashkimi Europian, nga vëndet e rajonit dhe nga shtetet individuale. Kjo është traditë shumë e mirë, ruajtja dhe konsolidimi I kësaj tradite lypet të shkojë paralel me proceset e afrimit të hapësirave të lirisë të shqiptarëve në rajonin e Ballkanit. Atë që thekson kryeministri, zgjerimi I hapësirave të lirisë dhe fuqizimi I faktorit shqiptar në Ballkan janë dy elementë jashtëzakonisht të rëndësishëm, jo vetëm për mbrojtjen e zhvillimin e interesave tona kombëtare shqiptare, por njëkohësisht janë edhe një vlerë shtuar për bashkëpunimin rajonal si një prej elementëve themelor dhe kushte themelore për integrimin e vendeve tona në Bashkimin Evropian. Politika fshiqësisë mirë, politika e kontributit të paqes e stabilitetit në rajon, domosdoshmëria e përpjekjeve për integrim në Bashkimin Evropian, por dhe disa vendeve edhe në NATO, në të veçantë të Bosnjës dhe Hercegovinës, të Maqedonisë, që kanë disa barriera në këtë fushë, tregon që çdo bashkëpunim I faktorit shqiptar në mënyrë të institucionalizuar dhe të koordinuar do të ishte një vlerë shumë pozitive në trendat e paqes, të sigurisë, të demokratizimit dhe të integrimit të rajonit. Zoti Bashkurti është kritikuar nga përfaqësues të LDK-s, por jo vetëm fakti që Zoti Rama për asnjë moment në fjalimin e tij nuk e ka përmendur ish presidentin Zotin Rugova. Zoti Rama vetë nuk ka pranuar ta komentoj, por të paktën në një nga këshilltarët e tij për çështjet e rajonit e ka quajtur këtë si një lapsus. A ka qenë një lapsus fakti që Zoti Rama nuk e ka përmendur Zotin Rugova apo thjesht? Unë mendoj se kryeministri bëri të randerimet e nevojshme për presidentin e Kosovës Rugova dhe për familjen Jashari. Janë dy kolona të vlerave të mëdha të historisë moderne politike të Kosovës. Vizita e tij kurora luleve flet më shumë se sa çdo gjë tjetër. Fryma e fjalimit të kryeministrit tërsi ka brenda kontributin dhe rolin e Zotit Rugova, e presidentit të paharruar. Natyra dhe filozofia fjalimit për një Ballkan të hapur për të lënë pas kufit e skaluarës është pjesë e filozofisë dhe frymës së kontributit të Rugovës.
mbështetja e koezionit politik që ka krijuar shoqëria kosovare, shpirti paqësor ndaj pakicave komuniteteve, ndërtimi dhe mbajtja gjallë e dialogut dhe kompromisit politik janë filozofia rugoviane e Kosovës dhe tradita më mirë politike e Kosovës. Këto ishin gjitha brenda fjalimit. Vetë fjalimi e mbante brenda filozofinë, kontributin, misionin, vizionin e doktor Rugoves dhe vajtja e nderimi për ulja para monumentit ti mendoj se janë më shumë se sa një përmendje thjesht një enumeracion e emrit në fjalim. Naturisht është mirë që në këto fjalime që janë mund të thoja emblematike se ky ishte padyshim fjalimi më i avancuar, më i rëndësishëm kombëtar, por edhe më vizionar dhe modern për kombin ton në këto vitet historisë politike, e mira është që të bëhet kujdes edhe për të përmendur, edhe për të mos lënë më njanë gjitha figurat të tilla, si që mund tjetë Rugova, figurat mëdha, si që është profesor i nderuar, i paharruar Femi Agani, që u vra barbarisht nga serbet, politikologu i jashtë zakonshëm shqiptar, nofta i pazëvendësueshëm vizionin e ti, u këshin hoti, dhe mjaft personalitete. Brenda një fjalimi nuk mund të përmendën naturisht të gjithë këto, themelore është që filozofia fjalimit, fryma që i mbarti, misioni që realizoi dhe vizioni që hap për të parë kufirin Shqipëri-Kosovë si diçka të padukshme tashmë, si pjesët kaluarës, janë themelore dhe mendoj se janë andra e Rugoves, janë andra Demjasharit, janë andra Femi Aganit, Ukshin Hotit, Regjepçosjes, Alipodrimes dhe të gjithë atyre që shkruan me pushk dhe me pen për lirin dhe pavarësinë e Kosovës. Ndërkohë, ka qenë një munges, le të themi, ndoshta jo e konsiderushme, po ka pasur mungesa në salën e parlamentit, kur Zoti Rama, me sa duket parlamentarët kosovar, kanë arritur të marrin huqet e keqa të politikës shqiptare, duke bojkotuar fjalën e Zotit Rama në rastin konkret, apo për rastet e tjera. Unë personalisht kam qortuar shumë çdo politikë si edhe bojkoti në historinë e parlamentit shqiptar. Unë kam qenë në grupin e partë parlamentarëve të zgjedhur në vitin 91-92 dhe që në atë kohë kemi bërë përpjekje titanike që ta shndrojmë parlamentin në vendin e dialogut dhe jo të konfrontimit, vendin e konsensusit dhe jo të luftrave, vendin e kompromiseve dhe jo vendin e bojkotit. Mirisht, ky recidiv është përsritur edhe gjatë krizave politike shqiptare, nuk do të dëshroja kur sësi të shikoja atë si fenomen në parlamentin e Kosovës. Unë nuk e kam njekë ma gjithë vëmëndi se sa deputet e janë larguar, po do i drejtojmë në nërë veçantë deputetve të vetëvendosjes dhe Zotit Albin Kurti, për të cilët kemi respekt dhe konsiderat për sakrificën dhe përpjekjen e madhe që bajnë si pjesë opozitës për mirë qeverisjen, për luftën kundër krimit, kundër korrupsionit edhe për mbrojtjen e pavarësisë e integritetit Kosovës që të heqin dorë nga politika të bojkotit, nga sjelljet e bojkotit, sikundër nuk dësh as pak e mirë, do të mendoj se është tërësisht kundër traditës që ka lanë doktor Rugova brenda LDK-s fryma bojkotit. Ibrahim Rugova dhe filozofia e tij ka qenë filozofia bashkëtesës, filozofia dialogut, e bisedimit dhe negociatave. Ka qenë Gandhi politikës paqësore, nuk ka qenë njeriu i konfrontimit dhe aq më pak njeriu i bojkotit në parlament. Mendoj se ato deputet që janë larguar nga parlamenti, nga rrallët e LDK-s, rrallët parë kanë fyer trashëgiminë politike të Ibrahim Rugovës, që ka qenë trashëgimia e bashkëpunimit, dialogut dhe kompromisit politik, dhe pastaj kanë fyer veten e vet dhe qytetarët e Kosovës, sepse projekti që prezantoi kryeministri shqiptar nuk është projekt i shtetit shqiptar, por që në fillim ai theksoi nuk ka marrë si shteti jam dhe shteti bi, por ka marrë si dy shtete të barabarta që përbëjnë dy gjysma molle të kombit shqiptar. Le të vinë tani pak zoti Bashkurti te politika shqiptare, prej disa ditësh ka nisur le të themi debati mbi programin e qeverisë. Nuk e di nëse e keni ndjekur ditën e parë të paraqitjes programit kur opozita shqiptare o detyrua se jo, po bojkotoi seancën e parlamentit, fjalën e kryeministrit Rama, duke i quajtur se zoti Rama me fjalimin e tij ka shpallur luftë opozitës. A ju duk fjala e Ramës si një luftë ndaj opozitës apo u duk në pjesën më të madhe të saj paraqitja e programit, shpalosja e programit qeverisës që pak a shumë ishte pothuajse e gjitha premtimet që zoti Rama kishte bërë gjatë fushatës elektorale?
Unë mendoj se në fjalën e kryeministit në parlamentin shqiptar për prezantimin e programit nuk ishte shpalosje lufte as hapje kapitulli konflikti. Mendoj se nuk ishte asgjë që të kujton të kaluarën e politikës konfliktoze shqiptare. Mendoj se nuk ishte në vetvete frym revanshi dhe urrëtie. Fjalimi kishte pathos, fjalimi mbarte entuziazëm. Fjalimi tenton të me çdo mjet të ngjallë shpresën të humur të shqiptarët. Dhe ky pathos dhe ky entuziazëm, ky besim se Shqipëria bëhet dhe Shqipërinë mund ta bëjnë gjeneratat e sotme shqiptare, që neve mund të korrigjojmë gabimet që kemi bërë në këtë tranzicion, që libri me gabime historike duhet matë në tavolinën e leadershipit sot, sepse historia jep mësime që të mos përsiten gabimet. Ishin mesazhet e cilat nuk mbartnin në vetvete frymën e konfliktit, as të revanshit, as së shpalosjes luftës kundër opozitës. Unë mendoj se interpretimet tilla janë të pa bazë, janë të pa qëndrueshme, nisur edhe nga përmbajtja e fjalimit, nisur edhe nga emocionet e fjalimit, nisur edhe nga mënyra se si u interpretua fjalimi, ishte individualiteti i tij, kryeministit shqiptar. Por unë nuk pash që opozita në tërsi e bojkotoi atë. Ishte një bojkot i një pjesë të opozitës. Nuk ishte një bojkot institucional, sepse nuk u deklarua nga tërë forcat politike. Pati forca politike, pati përfaqësues opozitar, të cilët jo vetëm nuk u larguan nga parlamenti, por sot kam ndjekur në media dhe dje personalitete me traditë politike, si Dashamir Shehi e disa figura tjera, të cilët nuk u pajtuan as pak me një sjellje të tillë, aq më shumë që nga mirësjellja, nga respekti për njëri tjetrin, nga kortezia që duhet të demonstrojmë, nuk humbet askush, përkundra si fiton gjithë Shqipëria. Siç e ka thënë ambasadori amerikan ditën kur opozita kalon seancën. Sigurisht, nuk e la pa theksuar dhe përfaqësuesi amerikan me shumë elegancë diplomatike shprehjen e bukur që nga kortezia nuk humbet askush. Dhe ndoshta mund të themi që ai që inicioi procesin e bojkotit ishte jo kryetari i Partisë Demokratike, i cili s'është deputet, nuk ishte as kryetari i grupit parlamentar që të bënte një apelim të tillë, por ishte pikrisht ish kryeministri që është larguar nga qeveria dhe që ka mendimin se shumë shpejt do të largohet edhe nga historia moderne politike e Shqipërisë, i cili nxiti një sjellje të tillë dhe një qëndrim të tillë. Shqiptarët kanë nevojë të ngjallet shpresa dhe jo të mbahet gjallë konflikti. Shqiptarët kanë nevojë sot të më shumë se kur që të mobilizojnë gjithë resurset e tyre njerëzore dhe jo të konfliktojnë ato. Shqiptarët më tepër se kur kanë nevojë për një energji pozitive dhe jo negative, për arsye se vendi është përballë veshësisë, është sfida shumë të madhe trashëgimi e një të kaluara të largët politike. Dëshiroj të përfitoj nga ky rast të theksoj që në një studim shumë vëmendshëm që është botuar në disa gazeta, është theksuar që mafia është shumë prezente në Shqipëri, krimi, korrupsioni, droga dhe trafiqet e paligjshme janë të ngërthyera me elemente struktura të politikës. Vetëm trafikimi i drogave ka arritur nivelin e buxhetit shtetëror, rreth 4.5 miliardë euro pa eksportohet droga nga Shqipëria. Kontrabanda, larja parave dhe krimi organizuar po bën kërdi në jetën e qytetarëve, në pasuritë e tyre, në sigurinë e tyre, në biznesin e tyre. Të gjitha këto elemente tregojnë se qeveria e re është përballë sfidave shumë të mëdha dhe sfidat e mëdha kërkojnë një bashkëpunim shumë të madh. Është koha për gjithë përfshirje sa më të gjerë dhe është koha për të lënë pas bojkotin, frymën e urrëties së revanshit, sepse kjo do të kushtonte shumë shtrejt në një kohë që vendi përballet me kriza të shumta të trashëgimisë dhe me sfidat e vështira të integrimit të Bashkimin Evropian. Zoti Bashkurti, fakti që Zoti Berisha drejtoi le të them bojkotin e opozitës pjesë më të madhe, ka ngelur shumë pak deputet në sallë kur kanë dëgjuar fjalën e Zotit Rama, tregon që do të vijojë të jetë efekti Berisha në opozitën shqiptare, në politikë në tërësi. Mendoj se po. Mendoj se fakti që ish kryeministri dhe ish kryetari i Partisë Demokratike nuk është më në atë opozicione, nuk do të thotë që ai nuk do të los rol determinues. Mënyra se si janë kryer disa procese politike pas zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike, majorancës,
së opozitës shqiptare, mund themi, dhe mënyra se si po performohet në media nga ish-kryeministri shqiptar deri tek veprimi i tij tepër i personalizuar dhe mund të them edhe i klanizuar në parlament me sjelljen e bojkotit dëshmon se ai do të vazhdojë të jetë në figura mund të themi kryetare eminent gri që do të ndikojë mbi jetën e parlamentit në planin opozitar. Edhe për arsye institucionale, kryetari i PD-s nuk është parlament, se nuk është deputet, dhe kryetari i grupit parlamentar u zgjodh me komandim, sepse institucionalisht sipas rregullave statutit tyre nuk mund të kalonte procedurë, do të thotë se de facto ai do të los rolin e liderit të opozitës demokratike në parlament. Jo rastësisht e inicioi ai bojkotin për thënë që sa se mua, ky jam unë, në PD. Në fakt, Zoti Basha, që është kryetari i Partisë Demokratike, ka nxituar jo vetëm atë ditë, po dhe sot ka garantuar që opozita do të jetë në parlament, do të jetë aty për të votuar të gjitha ligjet, të gjitha reformat që garantojnë integrimin dhe nuk do të bëjë të njëjtën gjë sipas Bashës që ka bërë opozita pra e majta, Partia Socialiste. Këtu kemi një asimetri qëndrimesh e deklarimesh brenda 24 orësh. Pra tjetër gjë deklarohet kryetari i Partisë Demokratike, unë më shtes në këtë qëndrim, në këtë ide që nuk duhet të ripërsëriten gabimet e skaluarës, lypet të ketë bashkëpunim, patjetër në parlament dhe lypet të shtesim gjithë reformat që kanë të bëjnë me integrimin BE, por edhe reformat me cilat përballet vendin në vetvete. Nga ana tjetër shikojmë një sjellje dhe qëndrim krejtësisht asimetrik nga ish kryetari i Partisë Demokratike dhe ish kryeministri i Shqipërisë. Kjo do të thotë se brenda Partisë Demokratike, përfaqësuesve parlamentarët e tyre ka një rrugë të gjatë për të reformuar, për të ndryshuar filozofinë politike, për të ndryshuar sjelljen politike, për të ndryshuar etikën politike, për të ndryshuar vullnetin politik. Është një rrugë e gjatë që është ja reformimit, mendoj unë, brenda Partisë Demokratike, deputetëve të saj dhe leadershipit të saj. Do të ishte shumë e mirë për Shqipërinë kë reformim të bëjë sa më shpejt, sa më thellë dhe sa më plot. Zoti Bashkurti, fakti që Zoti Meta është zgjedhur në krye të parlamentit shqiptar me 91 vota duke marrë 8 vota nga opozita, tregon që ai do të jetë, le të themi, njeriu që do të balancojë qendrimet, njeriu që do të le të themi do të marrë në dorë ndoshta jo drejtimin, po gjithsesi duke pasur parasysh edhe një rol pozitiv që Zoti Meta ka luajtur për sa i përket integrimit, duke qenë ai garant i miratimit të tre ligjeve në fund të seancës së sesionit të kaluar, parlamentit të kaluar. Pra është kjo një si lloj garancie për të gjetur ekuilibrat në parlament për sa i përket reformave. Zgjedhja e kryetarit të parlamentit Zotit Meta me 91 deputet është tregues shumë i rëndësishëm që shprej një bazë të gjerë demokratike që mbështet personalitetin e tij kryet parlamentit. Së dyti është një tregues shumë i mirë që dëshmon se Zoti Meta mund të los rolin e tij konstruktiv të moderuar për mbajtjen gjallë të debatit parlamentar, të dialogut parlamentar për të shmangur konfliktualitetin, për të neutralizuar situata që do të bllokonin procesin politik. Zoti Meta gjatë fushatës elektorale, gjatë tërë kohës, pas fushatës elektorale, është deklaruar për një qëndrim konstruktiv dhe të moderuar dhe i vendosur për të mbluajtur atë rol në kryet parlamentit. Unë mendoj se kryetari i parlamentit, Zoti Meta, është gjithashtu përballë një sfide shumë të madhe. Ai drejton një parlament që deri pak kohë më parë kanë ngjasuar më shumë me një shesh gladiatorësh, ku bëhet lufta, konfrontimi, fyrja personale, nxjerrja jashtë e deputetëve, bojkoti, sharja, ignorimi, rrahja tavolinave, manipulimi i votës, të gjitha dukuritë antidemokratike nuk kishte nevojë të kërkojë gjetju përveç në parlamentin shqiptar. Pra Zoti Meta është po kaq në një sfidë të vështirë që t'i rikthejë këtij parlamenti legitimitetin e vendit ku flet mendja dhe nuk flasin shqisat, urrëtia, emocionet, interesat dhe klanet e grupet e veçanta, por flet sovrani, vullneti i tij politik, ndërgjegja dhe interesi kombëtar. Unë kam shumë besim personalisht, sepse kam punuar shumë gjatë me Zotin Meta në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe kam konstatuar që natyra e tij është në thelb konstruktive dhe shumë bashkëpunuese dhe prandaj edhe personalisht jam gëzuar shumë që është zgjedhur në kryet parlamentit dhe kam shpresë se do të jetë një
një speaker, një drejtues parlamenti komplet ndryshëm nga ai që kemi parë deri tani. Do të dëgjojmë një lider parlamenti që do të ketë në thelb filozofinë mbajtjes bashkëpunimit, kompromisit, konsensusit midis palëve në parlament. Do të bashkurti dhe një pyetje të fundit, kush është sfida e qeverisë Rama për sa I përket kontrollit të territoreve nisur nga fakti problemet e fundit që kemi pasur me shtetin grek në kufi me emigrantët shqiptar? Për çështën e toponimeve apo jo, po ndonjëherë janë gjetur dhe shkaqe edhe kur kjo nuk ka qenë. Unë dëgjova një shprehje nga kryeministri të cilën do të dëshiroja që ta rimerja në këtë bisedë në një pjesë të fjalimit, në një fjali zoti kryeministri u shpreh se do të ketë zero mosmarrveshje me fqinjet. Natyrisht kjo është për vullnetin tonë të njanësh. Se të kesh zero mos marveshje dhe të thotë që dhe ti do bësh lëshime? Të kesh zero mos marveshje me fqinjët do të thotë që të mos kesh asi problem me fqinjët. Por, mirisht, nga rrëth 193 shtetet që ka sot bota në kompet e bashkuara, më shumë se 170 për e tyre kanë probleme fqinjësore, bilaterale, për probleme që kanë bëjnë me teritorin, me kufirin, me popullsin, me pakicat, me mbrojtjen e mjedisit, me pasurit nëntokësore, me administrimin e kufive detarë, të lumeve të lundrushëm, të gjive, të liçeve të përbashkët, me aspekte që kanë të bëjnë me gjuhën, me komunitetet në kufit analog që quhen zonat e konkordancave. Fqinjët kanë patur dhe kanë probleme me dystyre, nuk kemi ne vetëm që kemi probleme në rajon, ne kemi pasur më të agravuara se të tjerët, pa dyshim që nuk do tjetë një situatë që do kemi zero mos marveshëm e fqinjët. Por në e ledzoj si shprej vullnetit të qeverisë shqiptare, dhe kjo është gjë pozitive që qeveria shqiptare deklarohet që nga në asaj nuk është për mos marveshëm, por është për marveshëm e fqinjët. Në pytin që bëni ju për kontrolin e teritorit është një pytje dimensionit shumë kompleks. Kontrolin e teritorit nuk ka të bëjt vetëm me teritorialitetin si integritet politikë. Kontrollim I territorin ka të bëjë me administrimin e pasurisë territoriale në tërësi të vendit. Kontrollim I territorin është kontrolli I lumeve, I gjive, kontrolli I shtratit të lumeve që është gërryer nga kompanitë e trafiqeve. Kontrollim I territorin ka të bëjë me ruajtjen e pyjeve dhe parçeve kombëtare, me ruajtjen e midisit të gjelbërt, hapësirave të gjelbërta, sepse ato po digjen në shumë barbare në Shqipëri. Kontrollim I territorin ka të bëjë me administrimin e pasurive që ka teritori në të si që është nafta, kromi, bakri, e kurnikin, li që Shqipëria ka me shumic. Kontrolli teritorit ka të bëjë me administrimin e ndërtimeve, të cilat brënda 6 muajve të fundit kanë plasë si një mortaj, si një kolere e gjallë, dhe që përrënojnë në datë pak stabilitet makrourban që u kryua në Shqipëri. Pastaj kontrolli me teritorin ka të bëjë pa dyshim edhe me ruajtjen e integritetit teritorial dhe kontrollit të ti në marrëdhëniet me fqinjët. Kur themi ushtrimi I kontrollit me territorin ka të bëjë me rolin e shtetit, ligjit dhe rendit për të respektuar ligjin në çdo metër kuadrat të territorit, urbanizimin e territorit, disiplinimin e tij dhe respektin e territorit se shtrati mbi të cilin ngrihet popullsia. Në marrëdhëniet me Greqinë neve nuk kemi probleme territoriale, në marrëdhënie me Greqinë kemi nga pikpamja e kufirit vetëm delimitimin e kufirit detar. Ajo marrëveshje që ishte shërzuar nga gjykata kushtetuese, termat e saj nuk mund të rivihen më në tavolinë, negociatat duhet të rihapen, pa dyshim ajo që është që kërkon zgjidhje, zgjidhja duhet bëhet mbi termat e reja do diktohen bazuar nga disa element që janë interesat tona kombëtare, që kanë bëjnë me mbrojtjen e pasurisë tonë dhe integritetit tonë, së dyti ka të bëjnë me respektimin e parimeve ndërkombëtare, të marrëdhënieve politike ndërkombëtare, që kanë të bëjnë me miqësinë dhe bashkëpunimin midis qytetëve dhe paqen e sigurisë në rajon. Në shtetet padyshim ky proces negocimi edhe në marrëveshjen në Montego Bay të vitit 1982-shit, një kod I së drejtës së deteve, i cili në parimet e përgjithshme jep linjat mbi bazën e cilit ndahen dhe delimitohen kufit detar midis shteteve. Por kjo marrëveshje është principale, zbatimi I saj kërkon një proces negocimi ras pas rasti, ku futen edhe elementet politik, kushtet specifike, rrethanat, deti është shumë dinamik,
ka një ngroje globale që ka ndalë dhjetra qindra ishuj sot, ka tjerë tërpika reference, ka ngushtica që janë ngushtuar, ka të tjera që janë zgjeruar, ka në archipelag që janë zhdukur, për arsye të dinamikës që ka specifikisht deti, delimitimi I kufive të kërkon edhe një proces bilateral negocimi. Disa herë unë kam theksuar që është nevojshme që në këtë proces Shqipëria dhe Shqiptarët të konsultohen edhe me partnerët e tjerë që dajnë interesat e Adriatikut, Jonit dhe të Mëzdhëut, në mënyrë të veçantë konsultimi për bashkët me Italinë, me Turqinë, me Greqinë, me Britaninë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është I domosdoshëm. Pavarësisht se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Turqia nuk e kanë ratifikuar marrëveshjen e Montego Bay-t, kjo nuk do të thotë se ato janë të përjashtuar nga ky proces, ata kanë janë shtete që njohin jashtëzakonisht mirë drejtën e deteve, që kanë të rregulluar përgjithsisht kufirin e hapësirën e tyre detare me fqinjet e vet dhe që kanë kontribuar shumë të drejtës së deteve. Le të kujtojmë faktin që Greqia administron Dardanelet dhe Bosforin dhe ka administruar në respekt të plot të së drejtës ndërkombëtare për kanalet ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kontrolluar dhe kanë arritur të menaxhojnë konfliktin e Panamas, që është një nga kanalet më të rëndësishme që lidh dy oqeanet së bashku. Shtetet europiane, siç është Italia, Spanja kanë menaxhuar ngushticën e Gibraltarit. Anglia ka administruar me shumë kujdes çështjet e Suezit, pra janë shtetet që kanë administruar hapësira detare dhe korridoret detare që përbëjnë pjesën më të vështirë të administrimit ndërkombëtar. Prandaj në negociatat me Greqinë është mirë që të krijohet një grup I madh konsultativ. Ky proces nuk ka pse të nxitohet. Këtë çështje në shumë vende kanë vazhduar me dekada të tëra derisa janë zgjidhur në mënyrë të pranueshme për palët. Zoti Bashkurti, ju falenderoj shumë që ishit sonë në studion e Channel One dhe uroj suksese. Unë ju falenderoj shumë juve. Faleminderit të nderuar teleshikues, ishim me zotin Lisen Bashkurti, drejtori Akademisë Diplomatike Shqiptare, nga unat me mirë do të shihemi sërish ditën e hënë.